Kam menduar edhe më ka furnizu pak Shefqeti lidhur me këtë. Janë shumë kuadro të flotës, po të paktën 100 personalitete duhen përmendur në këtë përvjetor. Unë përzgjodha me rastin e përvjetorit të lindjes, Komandant Kasimit. E kam ndjekë shumë nga afër që gjithë shokët e tjerë, si që kemi mbajtë afër, bashkëpunojmë me aviacionin, me tankën, me marinën, e kam ndjekë shumë edhe kam ndjekë me mbresa të jashtëzakonshme për këtë komandant legjendar, që edhe sot mësojmë nga Kasimi. Një njeri që me bagazh flet pak dhe sakt, nuk irritohet kur i presin fjalën, me shumë dashamirësi i jap një buzëqeshje, a interesant, e kam ndjekë në emisionet televizive, ashtu, njeri që Në ato që kam ndjekun, me një dashuri të jashtëzakonshme për atë që kreu gjatë gjithë jetës, për mbrojtjen e vendit, dashurinë për kuadrot e marinës, për teknikën që e shfaq, edhe interesant që është rasti i parë që këtë dashuri për njerëzit, për kuadrot, për shokët, e shprehen për ne. Domethënë, nuk është problemi i kostos së kësaj pune, problemi i përkushtimit të vetes kohën në dispozicion tjetrit, sepse do vesh kohën në dispozicion për portretin tim të atij tjetrit. Gjë shumë e bukur, shumë e bukur, biles edhe një artist i mirë, që aty ku ve një vizë në portret, duhet parë mirë. Piktorin nuk e kupton çdokush. Ai që bën portretin. Edhe një vizë e vogël në fytyrë ose në ballë ka një histori, ka një problem. Edhe këto ja kam vënë re Kasimit në gjithë portretet që bën shokët. Pra, gjithë dashurinë që ka patur gjatë gjithë kohës e kthen në portrete. Jam shumë i gëzuar me vetën time si Amit, edhe në emër të shoqatës që unë ta uroj këtë Kasimin, vite të mbara, u bëftë shekullor dhe vite pas, me këtë dashuri të njerëzit, po kam vënë re që edhe dashuria e gjithë, jo vetëm e marinës, po dhe e ushtarakëve të në armë e shërbimet e tjera që kanë për komandant Kasimin. Unë falenderoj shumë, shumë, shumë falenderoj. Hajde gëzuar, gëzuar, gëzuar. Që kanë ardhur këtu. Unë vlerësim gjithmonë në gëzime të gjithë për një kafe bashkë. Roshi, faleminderit shumë. Kryetari i katës. Deri tuaj, deri Gëzuar, gëzuar komand, gëzuar. Gëzuar, gëzuar, jetë të gjatë. Gëzuar, faleminderit, gëzuar, gëzuar, gëzuar gjithë, gëzuar. Vetëm në një vend është pirë dollie me ujë, në një vend e ngatron. Mos ja prishni atje. Ashtu jemi gjithë. Gëzuar.